Nesër bëni kujdes, vjen lajmërimi rëndësishëm, çfarë do të ndodhë në të gjithë Shqipërinë. Rreshtet e dëborës mbeten prezente në sasi të pakta në të gjithë shtrirjen perëndimore edhe 3-4 orë pas mesnatës, ku pritet largimi graduali të dëborës fillimisht nga veriu dhe gradualisht rreshtet e dëborës largohen nga perëndimi dhe zonat qendrore të vendit. Sipas meteoalb, në jug dhe më tepër në juglindje, bora mbetet prezente deri të dielën pas mesditës. Gjatë natës pritet që sipas zonave bora të krijojë një shtresë prej 2 deri në 10 cm në qarqet Shkodër, Durrës dhe Tiranë. Temperaturat e ajrit do të ulën ndjeshëm nga ora në orë. Mëngjesi i të hënës, përjashtuar skajin jugor, e gjen Shqipërinë në temperaturat nga 0 deri në minus 16 gradë Celsius. Orët e mesditës do të ulin temperaturat në vlera negative në pjesën më të madhe të vendit deri në minus 7 gradë Celsius, maksimumi në zonat veriore dhe lindore të vendit, por brigjet jugore të jonit do të qëndrojnë në rreth 5 gradë Celsius, maksimumi pritshëm në Sarandë. I ftohti do të vijojë deri në pjesën e parë të javës. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.